Realisht, tema temën po nxjerr. Me vërtetu këto, ku ne raportante, Zahiri, se shpesh ka flit, është folë që ka pas pak nësi Zahiri ose dishka. Në privilegjin ose knasin më të madhe të jetës time e kum pas në takimet e shtabit operativ. As edhe një mos më rrëshë kur në jetë nuk ka pas ato, as kundështime. Ato takimet kanë qenë armatimin, po kena pas qaq pak armatim sa do është me marë pe drenisës, me qunë la, pe lapet, me qunë duka gjenë që ato me janë, sepse ishëm edhe shtabë pak edhe armatim pak edhe duke mi leviz ato, po gjithëherë e kemi caktuar prioritetet, për shkak të kam Zahiri, kësi jo vim bynë tri armë, a du të mi asiguru na tri armë. Më mund vynë dy, më mi caktu që të me siguru që të dy armë, edhe krejt aje që ka shtë folë ato në ashta një vendim që ka morë, ose ka propozu, ka qenë e Zahirit, kur na ite është deklaru se na jemi shtabe operativ që veprujmë, vetë jemi pavarën, na i caktuim prioritetet, me gjithate, është dhe shtabe qëndror që në momente të caktume, ka mundësi për ndë një organizim të përgjeshëm me na propozuaj që na do të akrym. Dhe atu Zahiri është deklaru se une nuk përnoj urdra për i dikuj që nuk është në Kosovë. Une urdra në marë vetëm për atyre që janë në Kosovë, po ata që janë jashtë nuk mund më do urdra për jashtet. Dhe ju pajtut me të? Edhe na po se po, po edhe na ite absolutisht na jemë ata që vendosim me gjithate, për shkak të koordinimeve, të organizimeve të përgjeshme, mund të këshillohem me ta, për vendimet dhe veprimet i marrim na vetë. Pra do të thëtë, për atë ku, akon shtabi operativ që ka vendosë për gjithshka, me përjashtim që shtabi qëndror e ka posa detyren e furnizimit, si me armatim, si me mjetë të financiare. Ju, dhe më thonë, kjo ka qenë herë a parë që takut ju Zahir Pajzitin? Po. Prafërsisht, dheri sa ju e një rëstu, sa herë jeni taku më shtabin operativ dhe sa herë keni taku Zahirin, sepse me vonë do të dalim edhe të Zahiri, dhe cili ka qenë ose cila ka qenë arma që ka barë, diçka ma tepër, aksionet që keni kryu? Realisht, thash, Zahiri ka hyrë pak pas meje, një minutë, dy pas meje, dhe hyrja ti, me kalon për shtypin e jashtë zakonshme. Në momentin kër ka hy Zahiri, zakonisht e ka mbajt një palto, ofërsisht dhe i qëtë. Edhe në momentin që ka hy në dhëmë, e ka shpërteku ato, e ka nëzirë altin për kësaj, dy bëmë i ka posë të vjërna, edhe uzën e ka posë më vërshminë dhe i ka qitë për para. Në më thonë, një farforme njeri i blinduar, për mu më kreje përshtypjen e një njeriu të blinduar. Edhe përveç kësaj, edhe fizionomia ti, tipke shumë me besu taj njeri. Dhe më thonë, ashpërsia, në vendime, në vendimorje, guxime, vendesmeria, fjala që i zeven. Dhe më thonë, ishte një prej njerëzve që pa hezitim me thonë me që thonë mujtë me dalë, me deke, me luftu. A kujtoni diska për i fjallëve ti në gjatë takime në shtabin operativ? Apo për instruksione, për aksione? Ajo që ka qenë se tash në kemi pas, si shtabin operativ kemi pas të ndarë në zonat. Një farfume si përgjësi kemi pas, po nuk e kemi pas ndalu me zhvillu aktivitet edhe prej një vendi, një vend tjetër. Sikur që ka ndodhë me Zahir Pajzitin? Sikur që ka ndodhë Zahir, që ka shku edhe në Gjakov, edhe në Vështre, që sa ka në zërën e ti, po ka shku edhe në Vështre. Po aje që ka në kalion për shtype të Zahir, thash pa mja parë, fizin e mja parë. E dyta, kur ka thonë urë në pranej, vetëm prej atyne që janë këtë, edhe një tjetër që më ka dukë, edhe e shumë interesant e për tina, që ditën e parë është deklaru se në qëfë se ndihet një krizmë në regionin tim të Lapit, dinë se ja qaj krizmë ashtë e imja. Në qëfë se dëgjohet dy për një herë, me sigurisë ashtë të dikush tjetër në shokë e ime, po në qëfë se dëgjohet një krizmë, dinë se gjithmonë qaj është krizmë e ime. Që realisht edhe ka qenë njëri prej organizatorë dhe atentatorë më të sukseshëm prej gjithë neve në atë kohë. Atë zoti Zogë edhe herë të saksojmë, k
kush ishte në shtabin operativ të ushtrisë qiemtare të Kosovës, sepse konsiderohet si shtabi pari ushtrisë qiemtare të Kosovës? Po, me përgjithësi e tham që po, sepse ato aktivitete që janë zhvilluar në atë kohë janë zhvilluar përmes shtabit operativ. E kam fjalën 95, 6 deri në janar 97. Aktivitete apo aksione të UÇK-s ka pas aksione ndaj policisë dhe bashkëpunëtorëve të policisë serbe ka pas më herët. Ne të gjithë dimë se Adem Jashari ka pas rezistencë edhe 91-ën, pastaj 20-ën më vonë. Po edhe aktivitete apo aksione tjera ka pas Zer Pazitje, ka pas Adem Jashari. Po si aksionet të organizuar në kadrë të UÇK-s janë prej moment kër ka fillu të veprej shtabit operativ dhe gjitha ato aksione jenë bo me, me dijen e shtabit operativ që në këtë shtab kanë bo pjesë Nejt Hasani që ndasht të quajm komandant, ndasht koordinator, po gjithka është sjellë rreth Nejtit. Pastaj ka qenë Sokol Bashota, Recep Selimi, Lahe Ibrahimi, une dhe Zahiri që ne kemi shku të fundit në shtab operativ, sepse si shtab operativ, pa mu dhe Zahir Pajziten, e kishin pas edhe disa takime, ma herë do tëtë, në vitin 95. Po flitet për 6 vetë? Për 6 vetë, që kemi qenë pjesë e shtabit operativ të ushtrisë të Kosovës, që nga mesit dikonin 95-ës, e deri në momentin kër është vrarë Zahir Pajziten, është arrestuar Nejt Hasani, unë e kam rënë në burg, pastaj mund të flasin tjetë, nuk mund të flasin.